Ujin, për shembull, çdo mëngjes, kushdo që i pastron dhëmbët mëngjes ose në mramje, veç rubinetin me nal gjatë qatij veprimit, i kursen rreth 200 litra ujë. Ose kena shprehi me lanë në shut, për Po, se është shprehi e pa mendume, menoj, jo e pa logjik, se gjithmonë ka pas ujë. Nuk na ka ra kur me pas 6 muj pa ujë, situata të tilla që m'ja ditë vlerën. Fatkeqësisht, që tash ka ardhë koha që po afektohemi, e që ajo e ka ngrit edhe vedijen mjedisore ma nivel ma të lartë. Po kem raste të thatësisë, po kem raste të ndrimit të temperaturave që po na sjellin gripe, viruse, situata ndryshme, po kem raste të vërshimeve edhe pa pas nështë na shumë nevojë që me ngrit zanin e avokimit, edhe qytetarët po vedisohen se po ndodhë në Dubai, në vendin që lundron në pare, po ndodhë vërshimet edhe nuk po është i aft as Dubai me parandalu.